Cevallu hiç işe diyor ne? Ne dört tane çi dokum lan. Bile ne pasiyet panasiyet o. Vay gruva. Oho ya. Lise bor e tirë që të zi e takom i hudës, thaj ke boba dojnë pun me mojtë, rahmet shpirti i postë. A më thira njëri? Po të thira njëri? A më zdo është e buka? Drejka gati është, a dënë të bi? Jo s'du buke herë. Ku jënë që ta dje më i grua? Po ty bë njeri dullën të ora. Tokën e këti kojshis, ish ornjoni me këqyr. Po dhe ishin me ble. E këshin bë pazar, than. Qysh? Valdeti edhe avnia që ta dullën me full me ta. A bëhat mërë dulla me pru të kam të në mashti në mezë, pa e ditune. Na dhe lunë kryush në njën e tjetët ja dina. Sen s'kena bu pa i kalzu njën e tjetët. Po i pasha zëtin edhe hiqi rehat shumë thansish. Lebe grua më s'farë që fa sen e pali dhe por zëtin. Ti njëri thanë që po dha i ke pare me fajde. Që edhe fajde gjia? Më zvet për neve. Në derë të borë rrisë ndollim. Nuset e reja, qëta është i rritin edhe qikat. Do të me thurë borën s'kejmë, s'kejmë e zit. Unë po shkejmë u svegjohet atë djemë palet e ora. E t'i këshurë që tu një pacjet cikore këmë lomë panacjet dikun. E s'u më pëgjohet kërko. Ti e zoja shpisi. Ti du me ditë që ka po bohë në shpi. E këshurë, mësë po t'a pido unë në dikush, pa e ditë ti këtu. Ka dalë njëri, mos e bëga zep. Aja pa që cigare kom s'ka pas me hitë, edhe ty be në shpi veç ti, kush duhan s'pin. Hadi se shkuva une. Subhanallah, ku e ka lëngët pa që? Hajde Allahum, shnej që të pak që të kukolit krejt. E Allah, ketë kukom. Vesh drejt u ti. Shtu i pak ma njëra. Ma që kukom ma i fort. E ke duhet. Mira, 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 mira. Shnej të tina pak që ti drejt. Po na mora djema? O, mora pak. A një lola djema? Ja, ja. Bo të rem zë, ti bobon të në një fort mirë. A e shetë të ke shpi, keq ka të ka. E këtu nuk e len kanën me hi. Po ku ka shru, mu bo lufta po mdukët. Falohi bre, edhe avdullohi s'ko faj. Ti oli ka dol haram, e në kiamet është me thonë. Qak edhe bërë që ka shti. E qa po do me thonë me këtu fjolti? O djema, nuk miren këto punë me hezile. Me brime e piskom nuk kryhen punët. Burat e vendëst, flasin pak. Ama kryhen punë. Po, po, që ashtu është, po, sen bërë që kemi pas në abët së të avdolla, për më najpru njërin e pa njërë shumë këto. Po, vlo, lej fjallë, dole më jazojnë pritën, edhe i kaldojnë a këshinë anë. Qysh po mëjmë me pleshnu në këtë farpune, a i për ljubë ka hugarde. Po, rëmëzi, fjallë nuk nolën. Po jë dru, po edhe ma shumë se dru për Ljubka. Hare i dolmi për pora,
edhe ja kalzojna ku e ka venin. S'po di që më thonë tjetër. Po, valla, valla, bashkë ashtu. Ndjema, bini ma soj punë ma shpejt. Sa se ka morë veshka tuni. Se kur ta merë veshka tuni, e t'hin njerës nërmjet, zare kini mu me qitat njeri piktuit. Po të rëmë zi, katuni e njuhin bobën, e nuk u dzonë katuni me hi këto. Po vlo, që po vje bobo? Ani mirë shumë, bani jo laf nërmjet veti, nëse kini nevoj për diçka, unë e jem këto. Se du me shku me morë dëhar se sonë të mvinë mishtë. Falim dirë, po të rëmë. Ditën e mire, po shumë njërë. Lodjen, qka bo me marrën, ku me t'avdullohi? Po bo, avdullohit po t'eshin mja marrë orën. Do fajt e gji, djoli tine e kishti më bërqë Hasoni. Kishtu t'ku mërë të natën. E shenor fajt e gjia këtu të tuka. E pse mu s'me kalzhu avdullohi për kryen veti? U du me na kalzhu neve e me adil kryu dyqyrë se pune. Na i kalzhu me bob, po dollim pjazojmë pritën e i kalzhu na që shenajtëna. Qa pëhu me boti? Jo, babo, shkojnë të shpia edhe kësjoni që ka pëbohat. Shkojnë të avdullohi mirë në vesh me ta. Ani, bob. Hajde, babo. Uj, qika jene. Falja, bab. A pa shkon bre, qitë ma një kafe tilt. Pa kur një kokër shqeqer se kam dham krytë sytë për donë më mdallë për ven. Qajme një herë, bab. A, bre, qika, babs. Ti kisha pas edhe të djemë si ty, krejtë kjo nahim kishë marrë lakmi. Po së pëtë jebë ka zotit tana. Hajde që dera qelësht! Wow, hajde dhe mila zemë, shu që e mirë se erdhe. O mirë se zjetë, Abdullahu. A jesh në si e ku je? Minjërim ish nësh, hajde se po shkojmë mrena me njerë. Se o afru dimni e ka kapi farftofti më kanë hido drillën e në përtrup nuk e di burri forta është pun kohëa më kanë hi fariletin trupa s'po di gjo
Mund të bëdë mundru. Hajde se po hi mrenë. Hajde, hajde. E bja mire dhe. Hajde këtë mirë, Abdullah. Mirë se jo. O mirë se u gjitha. Abdullah, që të majdohon mas pore se dy sytë mu kanë qërru me kohën. Mu kështë pëtjel këtia dohonit dikun s'lash rrenë pa i lypë. Dhe ja ka njësë ka që për pëtjelën senet mazi dhe grunë kohre bon e kam. A marrë me lezim, që edhe unë i kumpinja dy pasjeta dohonë që vallohi gojën bashkë për leme kam. Qërë vazhë? Dy nera të rritë. Në nera kofshë. Pëllizë një hazër që të paske e që to pëllizë i kismetë. Kalmar bë Abdullah. Abdullah. Unë pe bish kur kësaj pune. Unë kesh të ora dhe poshtë djem të atje. E mura vesh kejt kitë mesile që ka o bo atje. Më kalëzun nga ta djemët. Me ta thonë drejton, ma shumë më dhimë të ti se punës të orës ja bojmë nga dyqysh. Edhe gjithë ja kena bo edhe kena zgjedhë problemet bashkë. Po, tot nga dikush me kashtu të shti spisa këtu nërmenive. E kalëzun të mu qysh e din këtë punë, e qështë e din këtë mesile, e ku me jetë kjo punë. Mustafa, të zotë i mashlin e kesë në shpi. Më lezim të bëfshar që i ardhë, po me të kalëgju drejtë nuk jam bashkërka. Kjo punë, kabile themën, nuk ka bo vakinu jërë. Nuk e kom punën mirë heqë. Edhe peqë i mëra që kjo punë që shdo më ka të rëndit bukur fortë edhe nuk jom ka ndi vetën mirë asë jom kërka. Të Abdullah me më kalëzu muhe, qështë e din këtë punë. E tja lidhëm kryjtë diqysh të i punë se sa se kanë morë vesh kaj katunës se të një mazarëm jali u kjo këse pune. Allah, marrë me lezim, katunë e ka marrë vesh se e ka shpërnda Remzia. Bele valha Remzia, i shkip dhe fjallë. Gjallët nuk nga jetë puna. Gruje i ka dalë. Po thonë që e qelë dikun i dugoj që tu në katunë, e përshkojnë për rinë natën aty, po lujë kanë kumore, po pikanë, me tyli farë dhe lavërgjie. Edhe i ka hinë edhe një farë mërgjie, veç rinë të i kaj. Me lazima nuk po i di që shpo i vjenë e mramja kësa i pune, po pasha zote nuk e kanë punën mirë. I kanë përmendo dhe lavërgjia aty, do sanda dhe më karat jarin vrask. Edhe po më doko që ka lujtë dhe komore. E më kalonë arën aty. Qështë i vjenë e mrama, nuk e di. Ka zëmë ti muhe, ku a djoli tash? Kur kunë së është hisë. A i ma mirë mes me kunë se është. Këndash me dorë teme, mi vra. Po, e kam që të qikë pa martu. E po mjetë shpija vetën. S'po kam shkaboj, o, mi lezimo. Nuk kam shkaboj. Ti ka danë më sugut, se e këshiru në këtë punë. E mirë në unë denë fund me këtë punë edhe kismet këna me alidhë kryjtë të gjyrës e punë. Mu pëm vjen marrë për i teje, Milazimo.
me të apru dalë vërgjin në meq. Si a kom ditë qarën vetit kërku. Ti e familje mirë, i shpianik. Nuk kom dashtu në me bo kësi punsh. Kam dodhë kjo mu ka thyë në derë. E, mos më nxa për të madhe mu këtë punë. Qërë Abdulla, këtu do më jo bo. Na nuk banë me sharrue ma fellë për këtë punë. Duhet me ja gjithë qërën kësaj pune e me ja lidhë krytë se edhe ashtu të atëri tash po hinë rrugët këshia. Po na duhet me nolë e mos me lonë me hinë në përgut këshia. E mos me lonë me dojnë natën e në për këmure e me lonë të ukën këmure. Abdulla, unë edhe herë për thëmë. Ti e din edhe këtë katun e din që unë aty nuk e lonë me mi kërkosh. Une porët e fojtës ati na jepi. E ti mundesh me thonë atyne që une bajak i mëtë ja kam shqit milazimit këtë ukë. E na dy të një merë me veshën e me viti, kala e kim. A bënë ashtu a? Po bënë që zbënë, na i kim durë këtë mund. Spo di që me të thonë. Lema mu këtë punë. Po shkujmë e petrosëm pasë në gjimë. Ajo është i prëvu me këtë sene. Ka në ishë shumë gjinë edhe kuna për shumë e shlize. Edhe petrosëm dhe do burat katunit, që ne tjeni spot aty. E më sta morë në vërë që na i kena bu maheret plan këtë punë. Edhe tëni, bashkë ma ta bura, ja lidhëm krytë, e marën e orën, edhe ja porët e fojtë e zatinave, u kryky ma vetë. Hajri e daftë. Mirazem, ty zotit rujtë, se une e kom thonë tana herët që kujshia i mirë ka i ratë. Po e kom thonë edhe tjetërën, që bashkë ju, jeni kujshia i mirë e jemi. E ty zotit rujtë për tanë në këto që e ka i thu e që e ka mundohësh me i bu. Mu je ka më letësan. Jumë ka një vetën ma letë që të konë përbalë. Se jumë konë bukë konë diregjit keqë. E ju i një konë të naherit, Ernofshi, e ju pa që afer të naherit. Hajtë pas për zutë, Abdulla. Për që ta jena kojshi e vlazni, e me zgjidh hollet dhe problemet bashkë. Po, du të me dojtë zëtë dhe kushtukës, e na për që ta jem këto, me dojtë zëtë kësoj tuke edhe këti veni, e më smelon fajtë e gji e me na i këto. Mirazem, zëtët rujt, e bëfshajrë, pas fasje me bartë, e bëmallatë. Hajtë pas për zëtë, e halal të kurtë. Oj qik, firma sa minë qëri. Sami, unë e mëra vesh, qysh o bokje punë. Po ti me në kadru neve që të mu edhe babës tanë. Atë ka shti kush, a ka hile kush në këtë punë që me në prushirë neve në mezë e me në ashti në me viti. Që to po du në ditë për ti e? Nuk e di. Më kanë qitë diqka me pi, mu kanë zhej krytë edhe... Sami,
A dinte me më ka du kush është taj farda i jetë që po do me hi këtu, nërë me misë tu, nërë me tu kështu, nërë me vlasë në laku. A i dinaj që këtu ko rene dhe regullë, këtu së mund me hi bashkë gjithë kush qështë i ti këtë. Qështu me ka lunë port edhe qështu kena me vazhdua në adin fund. Këtu së në hi bashkë gjithë kush, po morë vesh me neve. Por ne pleqve është qështu, e ju të rritë me nëni që shdani. Zdi që më thonë, me mujtë me zbo këtë punë, ma shumë vetën se kësha dashtë. Qëre, ajë sonë të du në orë në të gjemojli, e me pleshnu me burat ka të unë të unë këtë punë. Gjemojli s'ho që halyp me orë. Ko dhe mirë bile, se saj këna pleshnu punë me gjemën e me burat e këti veni, kur s'na kanë duhe kësi probleme, kësi fojde. E tash ju të rritë, po këtëm që që jam kur gjë këtu. Se me shku më lenë që shduhet, kur s'na këshim bo këtë punë. Turit njëra. Ma shtaj e mërzikë të djollit pak për ty bes po më nëshë. Së po morën vesh nga të rikdo alë dëla. Vesh ti më s'ki dherë të forë që shduhet. Burra mirë se keni ardhë. Mirë se vëgjeta. Mirë se vëgjeta. Jakub. Kjo është punë keqe. Kretë ka tunë të keni qitë hjetë keqe. Unë nuk moj menë që nëjhere ka bon vaki kësa të lashen ka tunë tunë. Po njeri sa për nojka dhe pëmësojka. Te the se punë e kam fojden, po unë e pomenoj që ato pare janë haram. Po nej, se mos me zgjot ma shumë, ora i takon milazimit se e kon meq. Kë tje e porët e këta tjertë bojnë qka duen masanina. Gjemal, unë edhe ma herët këmë kalëzuhu që pare pa fitim nuk ebë. Sonë me torë nëjë. E aje rifi, e rëtë mi rypi vetë pare të bërqë. E ka ti që unë e punoj me fojde. Rështin edhe orën dorëzën. Që nëse si këther pare të me vakt, i shkën edhe orë. Pare s'mi ka këthy, i shkën orë. Po, sa është fojde për ato pare? Sot e merë, i këthem përgjysë më shumë. Do me thonë, me i morë, një mi morë ka të ti, po të shka me i këthy 2000. Po, dha, do të këthy 2000. E me bo pahiri, me i vanu më shumë, me he bo në tre hise, tre fishuën ato punë. Qashtu, a? Po, dha Gjemal, qashtu është? E muë, hishtë s'keni bo mirë që këni thirë në këtu. Nuk është kjo punë e odave. Nuk e dija për dini veç, fërë të më këni rënu, që këni thirë në këtu. Kërëm qëtën shkijet për punë, si shumë tjerë që ka pasit për punë. Mu dërshë dhe mu morë me një farë punë, me një farë biznesi. Ke farë punë, kesh biznes. Pe maj familjen me to, unë jam e knasht. Kush do me orë, ledhje? Të une, dherën që leko. Po, Jakob, po, për ato pare duhet me ditë ka i ke morë.
Vatë si Gjemalja dhe Jubura. Edhe të shoq. Unë e kismet, po shkoj të shpia e pej marë pore qaq sa po thot kë. E po ja poret, e kë mos nashet neve as trimni e as burni këtu. As fukarallak, as pasunik. Sko që nashet neve, unë e ja poret tina e ja bi edhe Abdullah. Unë e poret, nuk po jep tina me ta morë tukën. Po poret po jep me shliru ty, se tukën ty së në ta marë. Bura, po hamë darë këni herë, e toni si cilin punë të vetë. Jo që majlë darë këni kini të unë. Ju këmë thonë me përgatit darë këni kësmet ju, qështë të qëshini me artë unë. E ti, edhe ty s'pët daj, më ishë me artë, hajde. Ty njëra të rritë për darë. Po në nuk e kom rënë se është kam pretë të dikosht tjetër me kryu një punë qështu diqka e nuk kam vakt. Ju i bot një darë. Ku e grua? O njëri, a irda? Po që bune bre, irda? Që, vallohi qëtu. Ti a mujte, a u ljodhe? Vallohi, irda ka dal. A ma gjithë se da dohën dikun? Ngo njëri. Këqyr mirë ku u mejta ta dohën. One me të dy nuse të fulla. Të dyja të be në krye djemve të unë banën që nuk kanë prejkë dohën. Që bëjnë në krye djemëve të unë, shë. Njeri banën bëj e mos t'hinan hak me njerës të shpi se nuk pëjnë dohan kërkosh në këtë shpi. Që bre kruë më pas ka pashkyo stori që ka ku ka konë ku t'i janë gjemë. E zupi, bërë t'haj që këqyra për shëf. Që t'u ka konë? Që shka përcejve t'ja, u ljodhe. Paj vallohi ka përcym të qyrë bre kruë, pa që të probleme, që të hale, e s'pedi njeri krytë kërko. Jalash porët avdullohit, komplet për tukë. A e blejt e tukëna? Po e vëllohi i gruje, nuk e blejt, aveq i lash porët për avdullohin. Nuk më i amor tukën avdullohit. Na jem kojshie vlazni këtu, e nuk më i amor tukën. Njeri, me novë mirë për qëto sene. Se aj fajdegjia, a petë vjen e merë tukën. E na jesëm edhe pa pare, edhe pa tukë. Menoj edhe njëherë qitë punë. Se vëllohi nuk e kokesh kjo. Së më ka shku menja mu për kitë punë.